Unë e kom po videon, unë për vete s'kum thotë qysh jem gjallë. Po kjo jetë është e tmerrshme. Që e bëj unë është jetë e tmerrshme. Ty qikat e moja i kam këta s'të vesin, a ki as ki, kështu ma prishi jetën. U morën qofë. Në qershor të vitit 2024, Veton Hasani u aksidentua gati për vdekje. E që nga ajo ditë, 32 vjeçari është i paaftë për punë. Jeton me qira, baba i tre fëmijëve dhe i ka kontrollat e njëpasnjëshme. Por kush e shkaktoi aksidentin dhe çka ka ndodhur me këtë rast? Ndiqni intervistën. Deri para 2 vjete jam konë të punu e kum pas një farë jete mesatore, për sa mos më është dorën kërkuj. Para 2 vjete më ka ardhë të një të merë edhe ma ka ndryshu që një jetën, më ka rrok një kerr, tash e 2 vjet jam pas një ditë punë. Veç am një muj në shtëgjinja, apo dhe me pagu qiranë e qështu. Për momentin, marova për mjek, jam stres, ankth, depresion, tash të loshëm, më kanë dolë edhe me një kom tjetër, operacion jam bo, në kërrez fol njerëzve të mirë, tash të më ka dolë një të loshëm me kom djathë apet, s'po guxoj me shkel mirë, më ka dolë me pjarrem në shpi thojnë, edhe një vrim meniskusi, i mremshëm, drejtësi jam të kërkue se asnjëherë erdhëm shkeli, pa pik foje kesh, kur asnjëherë s'orë më më taku, as më më vejta je mirë, as me kërku bes, as sen hiq. Unë çdo ditë na për mjek. Sigurimi një herë më ofroj 800 euro, si pranova, dytën herë ta ishe më ofroj mos gabofsha, çaj ku morën në 1000 diçka, 1300-400 euro. Sa janë kanë për ty qëto 1400 euro që i ke marrë për sigurimit? Për mu që atë kohë, që atë krizë, janë kohë që shtojnë shumë mëdha se kum pas me pagu qira, me mojë fëmin, me ngo vetë na për mjek, se u dashim pa tjetër. Sa ta kushtu operacioni që i ke pas në fillim? Dikun 2000 euro. 2000 euro. Po fole njerit mirë, orë ma ka pagu, inshallah Allahu kur se hup. Unë edhe jem konë, a din mos fol që ati njeri që unë jem konë në rrezik edhe mu paralizu që kum pos mrena 3 mujve në sesi në operim, kum pos gjosa mu paralizu komplet trupi. A i interesu ti, a ke fol me qatë avokatin që i ke autorizu? Pse ke marrë qëto 1700 euro, 1400 që të kanë taku ty? Unë i kum thonë atij pse, ajo më ka thonë ti e ke pranu që tu, atu so shumë avokat tjerë kum vejt, kisha mujt me marrë veç për mjekësie, për kështu paradhonja, që shpi beka ja. Që unë s'jam provu me këto sene kur një jetem. S'kum dit, apo den. Dokumentat që ku i kam krejt qëtë, unë çdo muj kam kontrolla. Te neuropsikiatri i kam kontrollat e rregulla, që jam stres, ankth, depresion. Pas aksidentit e ki këto, a? Po, pas aksidentit më kanë ardhë. Që është edhe në trilla deri që tash i kum pos, po jo trilla tash jam në ortoped. Mu merr me ortoped. Dhe krejt këto pagesa i kryen vet. Po, normal, kej vet. Fol njerëzve të mirë, se unë për vete s'kisha pas as me shku as që shtojnë një nekcimi blej. Po kjo jetë është e tmerrshme. Që e bëj unë është jetë e tmerrshme. Se ti nashta porët që kemi blej horqin për fëmijë, për si do të mi do për qiro. Dhe social a merr? Socialin e ku morë, qitë mujë s'ma kanë qitë, hiq ma kishin nalë. A Më di kishin që marrë kemi a qofë. ba, që kemi a dal? Allah e ditë. Po, shpresët i kam të njerëz të mirë se për shtet s'ka sen. Ditën e parë kur e morë për spitali, kur më ka dolë që kam edhe për para, pas shallah në madh, ma mirë kum thonë me pas shku që atëherë, so kur e kum po shumë ka dolë mu, për para. Që është po më dridhet trupi edhe kur për më menej. Dy qikat e moja i kam këta s'të vesin, a ki as ki. Sa, çfarë moshe janë vajza? E modhe në unë e dyta shtati, ko djoli, ko kotra. Ta s'të vesin, këta s'din. A ki as ki ti, do të m'ja bo. A ke provu ti me kontaktu këtë njerin që të ka aksidentu? Unë e kum provu me thirrës disa herë, sa e për mu s'u interesu kur hiq. A jem gjallë, a jem dek. Po si bajke numri telefonit, përmes policive këti një herë s'kisha vedin as vakt me ngose na për mjek, që shpishin edhe vet, edhe dupllo letra, hala kam tjera. Çdo ditë lume të shku na për mjek. Ajo është për 2 ditë 200 euro dikun më shkun. Po, inshallah da Allahu i bëhet mirë. A të ndodh ndonjëherë me met pa barna vetëm? Ndodh, që jo mëre. Shpesh herë me që ortopedit dje mi qiti, s'kum pos hala mi blej. Që që aty me fakturë, me ke, që që më kon dje të ortopedi mi qiti kokën, po hala si kom blej. E para aksidentit a ke punu vetëm? Po, gjithë shka, kur s'jam nalë. Pej 14 vjetë, unë non stop kum punu, pse mos më jashtë dorën kur kërkoj. Me pas mundësi me nimu dikuj mirë ish kon, po më ndodhi qështu ma prishi jetën, u morën n'qafë, kur e kom po videon unë, unë për vete s'kom thonë qysh jam gjallë. Edhe të tjerëve, shumë tjerëve, kur t'ju them, shembull t'ju kallzoj video, s'besojnë kërkush që jam gjallë, hiq. Se shembull si me ty, kom thonë, a pe sheh qët video, që ta merr menja gjallë, jo the ke u dek në vend. Po elhamdulillah pe Allahit ma ka jep mundësinë lum Allah me ka ofër fëmijëve, ofër grus. Mos me mejt qështu rrugëve. Me dashtë lum Allah, me dol qështu e vërteta në dritë, se s'është e mujshme kjo sen shembull çfarë aksidente kom pas unë me 1300 euro, kjo është tmerr.